Një person ka humbur jetën dhe tre të tjerë janë plagosur pasi një avion mallrash u rrëzua pranë aeroportit Vilnius në Lituani në orët e para të së hënës. Boeing 737 u përplas afër një shtëpie teksa do të kryente uljen, thanë autoritetet lokale. 12 persona janë evakuar nga një ndërtesë ku ndodhi aksidenti. Kreu i njësisë së zjarfikësve dhe shërbimeve emergjente të Lituanisë tha se avioni po bëhej gati të ulej në aeroportin e Vilniusit dhe u rrëzua disa kilometra larg. Një person në ekuipazhin prej 4 anëtarësh humbi jetën, shtoi ai. Sipas tij, një shtëpi aty pranë u dëmtua pak dhe infrastruktura pranë saj u doq nga zjarri, por të gjithë banorët u evakuan në mënyrë të sigurt. Avioni u nis nga qendra e DHL-s në aeroportin e Leipzigut pas orës 3 dhe u rrëzua rreth 1 orë gjysmë më vonë. Sipas të dhënave nga faqja e internetit për gjurmimin e fluturimeve, Flight Radar 24, sa kaq fluturimet po vijojnë në aeroportin e Vilniusit. Shkaku i rrëzimit nuk dihet ende dhe autoritetet lituaneze kanë nisur hetimin. Autoritetet thanë se nuk ka asnjë të dhënë për momentin, që sugjeron se ka pasur një shpërthim përpara rrëzimit.